Analizat për qumështin lufra hodhën poshtë çdo dyshim. Elementët fizikokimik janë tashmë analizuar dhe rezultati është prodhuar, që tregon që nuk ka gjurmë qumshi pluhur absolutisht në qumshin e freskët të prodhuar. Ministri Panariti i jep përgjigje dhe dyshimit më të vogël. Unë nuk dua të bëj një show, po të kisha këtu 2-3 kuti me lufra do t'i pija këtu para teje. Pretendimet e ngritura ditët e fundit për një nga fabrikat e përpunimit të qumshit me teknologjinë më të lartë mund të kenë si pistë të jemi konkurrencë në treg. Toj prokurorin hetojsin të futet se historia, se vërtet meriton vëmendje. Faleminderit.